Në kampanjëri babin tim. Në kampanjëri e për ju. Arestohet një i dyshuar si bashkëpunëtor në tentativën e transportimit të drogës në përmjet avionit që u rëzua në Divjak. I dyshuar i me inicialit VK është i shkurtër dhe qeros, i papunë, i divorcuar, babaj një djali dhe jeton të me qera në një zonë të palegalizuar. Policia ka vënë në paraburgim dhe po vazhdon hetimet. Alo, policia? Pa! Ka umbur babi. Sot gjova mirë si dhe? Më ka umbur babi. O, ngushlime. Po su mërzitën la, jeta vazhdon. Jo, jo, më ka umbur duhet kishtë ardhur dhe i tani. Si e ka emri babi? Babi. Babi, babi, gjo, që mos lodhe mund. Kontrolloj e këtu në Google ku për e shofë edhe unë të ashi. Ha, që a i ditë gjitha kë. E ka pa një i bebin tim? Ose ke ngrën ti gjagji? E a gji, e që a gji tu bëftë në në dhe moj, aman më falë. Zemra babit vete. O ba. Hajte babit. Qa jere alkoholi. Po ba, sa pas ke pi? Unë s'kam pi as jo, ba. O? Po. Qa të marrës? Kamarer? O ba, o ba. Një mi shpi si mi lokal. Ashtu. O ku ishë se më bërë me ra, kujtohu se të kështë e ka policia. Më kabi? Po më ndanë për mos përpuzje karakteri. Me vërtet kabi policia, ba? Po më babë, më nëzori tubi muaj dhe më tha, fryksaj. Më vjen keqë, thash, po nuk ditë bje këti instrumenti. Më tha, nuk je muzikant, i thash. A, po, kënoj në i herë kërë më lidhemi, pse jo? A ta ta bëngë të kartolinë në ba? Më shkon? Shumë. O si a bërë dhe pastaj? Kërë panë ta që si shë muzikantu, më tha, shonde do vishme neve në rajon. Jo, i thash shumë, jo. Shonde do vini nga unë. A ju erda unë juve, të eshti do më vini ju, unë do ju këthej mrap që qokën, apo ja? Po. Kështu pra? Sa lutë që ke bo më babë. Ku më babu bona me lutësën? E? Ska? Vjen shumë turp që e bërë ka shtapu, ba. I thuet babit trap mërtap. E? Por ku vati kë kamarje, se kam një ojë që kam porositë në këtu. Kamarje? Oba, qatë pishë më t'i elmuar nga alkoholi. Kje shumë drejtë, njeri ju nuk duhet pi alkohol. Si qërë? Pa meze! Pse pive, oba, pse pive? Për halet e mija. Që që i rastin t'i përshëndes ku do që janë me këngën Halli Hallit nuk i në gjanë. Vetë që ka me jenë. E është. Unë kujtova se u bërë më rakë për mua. Për ty e? Po t'kujtova ty nuk më zë alkoholi pastaj. Iva se unë dava me dashnorën. Mos qaja, ba, mos qaja. Dhe a e di se për qëfar më vje më shumina? Për qëfar? Atë qaj dhe i qik? Për qëfar të vje në ato, ba? Se si shim lidh? Po për mua su shqetsove fare, a? Për ty? Ti e halli më i modh që më kanë nodhë në njetë. Unë për te e ngila, kaqë, nuk u rrita. Nga stresi,
Nu i zi, dhe gjitha ta që i dua dhe më duan. Bon. Për vetë te, më mirë më s'kishe lindur fare se ku shë di ku do isha unë sot. Po qandi? Po qaj plas pra? Mos qaj zemra babit, mos qaj dhe fshil lotët. Fshil lotët zemra babit, mos qaf lotë. U ba, u ba. Hajt. Hajde ikim tash, u ba vonë. Se? Lokali është pilot me njerëz. Qa të merë nga unë, gjë? U ba. Po bo pra të shi, hajde ikim se vajti vonë. Ashtu? Po. Mirë. Na, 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 avashi qikti të shi se... Karal mua beti, se zdo pa gush tiku jam unë këtu. Të ba, po i që të legët të ba? Ku, që, legët të i pagu unë, s'ka e shanse të pagu shti. O ba, po qa legësh më sejna në shpi? Fut e mrena të zakeze i ka babi këto të shti. O ba, po qa legësh për të shi hiqi? Po që futesh më pundi atë. Po edhe ti e pa punë, o ba? Po më plasi. O ba, po jo për të shi hiqi. Po di për të shti, se do i pagu unë këto. Jo për të shi. Do i pagu pa babi, po të thot ashti. Po jo për babi. Po thot pa babi që mëllet të ashti. Po jo për babi. Thot babi që do pagu shë gjot. I kam... Jo, ba. Po e tu fajnë keq. O çun.